kanë zilë një kontrat, ose ku kanë ndërmarrë një veprim për një të një anshëm ndaj palës tjetër. Tani ne duhet t'jemi të sinqertë që ato kontraktorë që vinë këtu, operator, nuk janë ëngjë, ato vinë për qëllime biznese. Dhe me çdo duket, ato i po u leverdis më mirë. Të fillojnë një punë të talën në mes, dhe të shkojnë në arbitraz, në parim, plot, në dinamik shumë plot, dhe do jetë një kredi. A e kanë kredi për gjithë jetën atë në kuptimin asaj. Ti do të shlyesh atë. Brezat, vite do të shlyen ato gjëra. Kështu që sesa, dhe unë them që faj kryesor mbetet i shtetit, pra flas si entitet abstrakt shtetin kuptimin administratorëve shtetëror. Dajmë ka i përgjithësia, këtu praktikisht nuk është mbajtur si përgjithësi, qoftë për zinë e kontratave, qoftë për keq menaxhimin e tyre, sepse ka një situatë që quhet menaxhimi klejmeve. Pra kur një kontraktor bën një klejm, një pretendim, ajo është kërkon një aftësi shumë të madhe të strukturave shtetërore që ti përgjigjen këtij lloj menaxhimi. Zakonisht, po themi rastin më është kujdesje, është neglizhencë, po mos vën gishtën edhe në fenomen të tjerë. Dashje ose padashje. Padashje ose padashje që shkojnë dhe pastaj dhe reflekton. Dhe para tjetër i shfrytëzon këto. Ka dhënë diçka. Mua ka bërë përshtypje në vitet 2000, kanë qenë konflikte me detyrimin e përgjithshëm të rrugëve. Ajo që binte përshtypje, që mbote përshtypje edhe në seancat dëgjimore, ishte që pala kontraktore kishte një evidencë shumë të qartë. Të gjithë ditëve të punës që mbarte, të punonjësve që paguante, dhe kur shkonte në prova me evidenca në përballë shtetit shqiptar, përfaqësuese të shtetit shqiptar, natyrisht ngjante si puna aty e ushtarit me domethënë ushtarin me gjithë epokën, me kanatiere që po lufton në betejë. Pra, dhe krijohet ajo situata pa barazis në kuptimin e procesit. Kështu që unë them, kjo është çështje sistemike, kjo është çështje që ne po na pas shoqëron, po këtë çështje kulturale, po ne po nuk i gjetëm përgjigjet nëpërmjet ligjit, pra ligjeve shumë të ashpra për këta njerëz, për këto administratorë, që në mënyrë të shturët, pa përgjithshme, zidin kontrata, si mas qefit tyre, për të futu një kontraktor tjetër, një operator tjetër, apo për interesa okulte ose jo okulte, atë ne nuk do kemi, ne do vazhdojmë të kemi përsëri arbitraje, dhe të themi statistik, unë jam pjesë ICC Albanias në Shqipëri, që është një qendër e filialit të ICC Parisit, Shqipëria mbaron vendin e parë në rajon për numrin e çështjeve. Dhe është më shumë paradoksalisht kjo pjesë edhe në konferencat e shumta. Për profesionistë kjo një gjë shumë e mirë. Për ata që merren me arbitrazh, do kemi punë. Po. E thon kuptimin. Ndërkohë për imazhin e Shqipërisë që thallë sot investimi është tepër një imazh tepër rënues, sepse momenti që shikon që ka shumë arbitrazhe, ka shumë konflikte, ka shumë pasiguri, ka shumë, si mund themi, çështje të hapura në shtetin shqiptar, kjo në vetvete nuk është mirë për imazhin e vendit. Tregon shumë dhe kjo reflektohet në atë dëmin, po themi, kolateral, dëmin që zgjat me vite. E theksojmë dhe më rastin e Iksidit, për shembull. Jo më kote theksova, është degë ekzekutive bankës botërore. Po. Sepse banka botërore ka në dorë shumë kredi dhe shumë gjëra të tjera. Po, mbarvajtjen e fiskut shqiptar ajo e ka ndosur. Ne kemi gjithë banka në shpeshherë jep opinione dhe për aplikime që shteti shqiptar bën ndër banka të tjera. Dhe bile borxhi shqiptar që para nga. Në shumë raste një opinion pozitiv apo dhe një opinion i lehtë jo negativ ndihmon, kurse në raste të tilla dohon ti mbyll shumë dyer një herë azi, sepse te mendojnë botën botë këtia që qeverisë është një botë që fillon e mbaron te kryeministria dhe ca pikërisht me dëgjuar çfarë edhe për çark. Nuk e kupton dot që sistemi financiar botëror, politikat financiare etj etj